Paraditën e sotme është zhvilluar një ceremoni përkujtimore në nderim të 83 vjetorit të rezistencës ndaj pushtimit italian, ku merrin pjesë kryetari e Bashkisë Durrësit Emiriana Sako, kryetari i Këshillit të Qarkut Alfred Mullaraj dhe kreu i Këshillit Bashkiak Ani Dyrmyshi, si dhe deputet, veteran, qytetar, të cilët kanë bërë omazhe pranë bustit të Muj Ulqinakut, ku kanë vendosur kurora me lule. Fjalën e rastit në këtë ceremoni përkujtimore mbajti drejtori i Arsimit, Kulturës, Rinisë, Sporteve dhe Komuniteteve Fetare pranë Bashkisë së Durrësit, Adrian Gura, i cili vlerësoi rëndësinë e kësaj date, që shënon aktin më madhor dhe patriotik në emër të lirisë. Ne si qytetarë të Durrësit ndihemi krenarë sepse qyteti ynë u kthye në një front të bashkuar, duke u shndruar në këtë mënyrë në një simbol të qendresës kombëtare ndaj pushtimit fashist. Dhe lufta antifashiste si një ndërfaqet më të shkëlqyera në historinë e popullit tonë. Kjo luftë zëfill pikërisht këtu, në këtë sheshkun e sot, vijmë të përkujtojmë ata që nuk kursyen as jetën e tyre për lirinë atë dheot. Në këtë ceremoni nuk mungonte edhe mbesa e Muj Ulqinakut, Ilda Ulqinaku, e cila nuk i fsheu emocionet dhe krenarinë që ndër vite nuk është venitur për gjyshin e saj dhe patriotët e tjerë nga Durrësi, që tani jetën duke luftuar kundër pushtuesve. Jo për herë të parë, po kaq sa jam, çdo vit jam unë këtu me gjithë këmundet nga motrat, nga vëllezërit, nga nipat. Si ndjeni ju sot? Si ndjehemi ne sot? S'ta them dot, domethënë kur e tregoj unë në shoqëri, çdo herë që vi, aq më shumë krenare ndjehem. Domethënë trupi të mbushet me mornica, është një ndjenjë që lum kush e prodhon. Dhe që akoma s'kemi kriju imunitet nga kjo, vit mbas viti më emocion kemi. Në këtë datë, heroi i popullit Muj Ulqinaku dhe adetarët e tjerë shqiptar bën që ndresën e parë ndaj pushtuesve, duke i treguar botës se cili ishte vullneti i këtij populli, duke kthyer 7 prillin në ditën e parë të rezistencës antifashiste të popullit shqiptar dhe duke vendosur vendin tonë në anën e durë të historisë me sakrificën dhe gjakun e tyre.